Dhe shikojmë pak mësimin 2.6, krijimin e formularëve. Atëre shikojmë pak kompetencat të nxënit. Pra ju duhet të kuptoni përdorimin e formularëve në Access dhe formularët të ndërtuar në Forms Wizard. Atëre në desktop, pra në ekran, ju kam lënë një databazë me emrin databaza mësimi 2.6. E hapim këtë. Ndërkohë po e jetë në Classroom dhe ju shkarkoni të gjitha këto fajle dhe po klikojmë option enable dhe shikojmë pak kërkesat e tjera. Pra mbi këtë material nuk do hapni të krijoni një të re, por mbi këtë atëherë fillojmë me pyetjen e parë. Sa tabela ndodhen në të? Atë shikojmë që janë 3 tabela. Tabela notat, lëndët dhe nxënësit. Ju do të keni të gatshme këtë. Ndërkohë e kam lënë të jenë të renditura sipas object type. Dhe për tabelën nxënësit thotë shiko çfarë karakteristikat ka. Atëherë po e hap tabelën nxënësit tek menuja on në view, zgjedh design view. Dhe shikoj, tabela fusha nxënësit është tipi auto number dhe kam lënë primary key. Emër mbi emër është tipi text, datëlindja, tipi date and time. Ndërkohë te format kam lënë day, month, year. Ditëlindja dhe vendlindja dhe gjenia, numri i telefonit e kam lënë text që të përfshihet të zeron përpara. Foton e kam lënë të tipit attachment dhe caption po ja lë foto. Kokën e tabelës. Pjesa tjetër, tregoni si janë bërë relationship. Atëherë shkoj në Access, Database Tools, Relationship. Po të shikoni, lidhja që është një shumë me shumë, infinite me infinite. One to many. Për të bërë një lidhje infinite me infinite, duhen 3 tabela. Atëherë po japim close. Shikojmë kërkesën tjetër. Tani futemi në brendësi. Kemi krijimin e forms. Kemi 3 lloj forms. Forms, pra do të përdorim forms direkt, forms design dhe forms wizard. Çfarë kuptojmë me forms? Me forms. Pra kur krijohet një forms. Atëherë, nëse ti ke hapur një tabelë, si në rastin ton, për shembull tabela nxënësit, dhe ke bërë double click dhe shkon në menun create dhe klikon direkt forms, ajo krijohet. Do të thonë, çdo tabelën që ti ke hapur dhe klikon në create pra në forms, automatikisht kjo e krijon. Atëherë mund ta sejvojmë, vëmë emrin tabela nxënësit dhe nëse donim ta fshinim këtë tabelë, duhet patjetër që ju ta mbyllim më përpara dhe ta fshin. Atëherë po klikoj me të djathtën, po bëj close all, klikoj mbi formsin, po të shikoni formsi ka ngjyrë tjetër nga tabela dhe po jap delete. Po marr diçka tjetër, forms design. Form design është formsi bosh dhe ti e krijon vet. Pra i vendos ti të gjitha objektet. Atëherë po të shikojmë menun create, forms design, shikoni që është bosh. Atëherë mund të marr disa objekte, për shembull mora një buton. Thjesht po e bëj këtë tip ilustrimi, mund të marr një fushë nga disa tabela, për shembull nga tabela lista ose në fjalë notat. Po i marr me drag and drop. Në kjo është ideja e formsit design. Do një ti nuk e bën i shton vetë gjitha objektet. Atëherë shikojmë pak forms wizard. Forms wizard mund të bësh një tabelë të vetëm ose më shumë se një tabelësh. Atëherë create, shkoj në more forms dhe zgjidh forms wizard. Po marr tabelën e parë, tabela nxënësit, dhe po i kaloj me shikjetën teke në të djathtë ose me dyshen. Por në këtë rast po marr me teken sepse po të shikoni tek fotot, më ka dalë shumë te pjesa e fotos. Atëherë marr vetëm foto. Atëherë po i kaloj, domethënë e zgjodha vetëm me teke këtë, po krijoj një forms wizard vetëm me një tabelë. Atëherë emri i tabelës mund të ndryshoj dhe po i lë një tabelë, një emër, forms
forms i nxënësit. Dhe finish. Po të shikoni, kjo është ndërtimi i një formsi duke përdorur forms wizard, por vetëm me një tabelë të vetme. Do të thënë jo duke i përzierë. Atëherë po marr një forms tjetër, po ndërtoj një forms tjetër dhe këtë po e bëj ta kem me disa tabela. Atëherë fillim fare merrem me tabelën nxënësi, po i kaloj, klikoj përsëri lart, po marr tabelën lënda, po marr ID-n e lëndës dhe këtu po marr vetëm datën dhe provimin, sepse ID lënda dhe ID-n e nxënësit e kam. Atëherë këtu në pjesa e formsit po vendos një emër, atëherë emrin po vendos full underscore, fjalën pjesën emrin vendosjani, por që të jetë më kuptueshëm po e lë në këtë lloj mënyre. Ja, po të shikojmë, kjo është një tabelë me 3 të dhëna. Pra, duke formuar nga 3 tabelat. Atëherë mbaruam me këtë. Pasi të keni mbaruar, shikojmë pak me punime forms, do të thonë që ta editojmë këtë. Nëse do doja të vendosja foto mbi forms, pra të tabela nxënësit, atëherë këto i kam vendosur. Atëherë formsin e parë krijova dhe formsin e dytë e krijova, do të thonë që ta përfshija me 3 tabelat. Ndërkohë shikoj pak me editimin e formsit full. Të fshi atë fjalën foto dhe të heq pjesën e bordurave. Atëherë do veproj në këtë mënyrë. Klikoj mbi foto ose shkoj në menun view dhe marr layout view. Ja, domethënë po flasim për tabelën nxënësit. Atëherë view, layout view. Më pas, do e mbyll të pjesën properties, klikoj dhe marr tek line color, marr transparent, domethënë që mos më ketë e njëjtë si fusha. Atëherë po të kaloj me next record, kaloj nga një rekord në rekordin tjetër. Çfarë do bëj tjetër? Po klikoj mbi foton, mbi pjesën e këtu, tek layout marr remove. E të kem mundësi të shkëpuz këta. Klikoj me të fjalë nga tastiera, bëj delete. Pra e fshiva. Dhe foton kam të drejtë ta zhvendos momentin që e kam bërë layout, pra layout remove. Po e spostoj në të djathtë, pra foton, pra kam të drejtë ta editoj dhe mund ta zgjeroj në mënyrën vertikal. Okej. Dhe pasi kam bërë rregullimin e tij, shikoj që kaloj nga një rekord në rekordin tjetër. Mund të shtoj një new dhe të tregoj për çfarë më shërben formsi. Kjo është e rëndësishme. Rekordi shërben dhe për të krijuar, pra për të shtuar rekordet e tjerë, pra formsi shërben për të shtuar dhe rekordet e tjerë në tabela, pra të dhënat ti mund t'i shtosh ose nga tabela ose nga formsi. Një forms, në rastin tonë, kjo shfaq vetëm një rekord të dhënash. Ja, po të shikoni, është shfaqur emri im që është shtuar tek formsi. Këtë gjë mund ta fshi. Atëherë delete row dhe pas close. Po shtojmë një combo box. Që këtë combo box do ta përdor për motor kërkimi, për search. Atëherë po klikoj tek formsi i nxënësit, në menun view, te pjesa view më marr design view. Dua të fshi pak të header, por shikoni që pjesa kur e shkruaj të formsit nxënësit është pak e madhe, e ngushtoj dhe e bëj me drag, domethënë është shkëputës lart. Dhe rregulloj pjesën e hapësirës së formsit. Në menun design klikoj tek combo box. Pra marr një combo box, hap një gjatësi të saj dhe marr klikoj të fundit që të më kërkoj nga rekordet, atëherë nga kush e dua nga ID-a dhe nga emri mbi emër. Këtu do ta lë hide, pra nuk duhet ta shfaq ID-n, pra të shfaq vetëm emrin mbi emër. Dhe këtu po i shkruaj një emër që do ketë përpara ky combo boxi.
po shkruaj fjalën search dhe kjo fjala search do jetë gjithmonë para kësaj. Atëherë po shikoni kjo ka të njëjtën ngjyrë me fushën, po e lë ngjyrë të bardhë dhe po e zhvendos pak combo boxin. Po shkoj në view dhe të shikoni që në momentin që klikoj mbi një emër, ajo më shfaq të dhënat e tij. Ndërkohë mund ta gjej me search, për shembull, nëse shkruaj Entela dhe jap enter, ajo më çon tek rekordi për katës. Okej. Ju do të keni një punë të pavarur që do ta shikoj. Atëre, atë punë që bëm tek formë si nxënësit, ne po e bëjmë edhe tek tabela të formë si fund të dhënat. Pjesën e combo boxit. Atëre përsëritet design, po e rregulloj këtë për masat, domethënë po e përsëris edhe një herë që ju ta kuptoni. Atëre po shkruaj një tekst të gjitha të dhënat e nxënësit. Po klikoj jashtë saj dhe po marr një combo box. Pra, dhe këtë combo box po e përdor për të bërë search. Atëherë emër dhe mbiemër dhe ID-ja. Po lë përsëri ID, këtu shkruaj search-in, pra fjalën search ose fjalën kërkos si të duash ti. Mund ta lësh edhe shqip atë. Okej. Atëherë po i spostoj pak më djathtas. Nëse shikoj që kam pak të errët atë, atëherë përsërit e layout, bëj double click këtu ose klikoj pak double click, po këtesh klikoj dhe bëj search. Po të shkoj të search, automatikisht po rregulloj edhe për masat e fotos, pra për masën e fotos, atëherë klikoj sipër saj tek layout dhe marr remove. Ndërkohë, duke klikuar direkt me delete. Atëherë po për masën e saj. Atëherë line color. Po të shikoni nuk më shfaqen pjesa e listës, e mbyll një herë dhe përsëri. Atëherë po të shikoni, hapet dhe është okay. Okej. Ja. Forma është shumë komod për të punuar. Ja, po të shikoni, po ndryshoj edhe pjesën e gjerësisë së kolonës tek tabela të dhënat. Okej. Po marrim pasi të mbarojmë këtë, pra kjo unë do shpjegoj në klasë. Ju do keni si punë të pavarur importimin, pra këto 4 mini kërkesa, pra do importojmë nga Accessi,